Mirdita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për dramën e familjes Dalipi nga Gjirokastra. Vajza e tyre 17 vjeç, vetëm 8 muaj më parë, një ngjarje që është mbajtur e fshet nga policia e Gjirokastrës, zbuluar së fundmi përpara disa ditësh nga korrespondentja jon Evis Ahmeti, është marrë me forcë nga banesa e saj për të hikur me burrin hallës. Çfarë ka ndodhur pikërisht në këtë familje? Ndiqni për më shumë materialin e përgatitur nga gazetarja Evis Ahmeti dhe rikthehemi me familjarët e vajzës, por dhe me një dëshmi që vajza vetë ka thënë përpara kamerave se ku është ajo dhe çfarë pikërisht ka dashur në jetën e saj. Ne këtë sikoron do ta japim pas pak, pasi të dëgjojmë edhe dëshminë e prindërve të cilët ndodhen me mua në këtë studio. Ndiqni fillimisht materialin për çfarë akuzohet burri hallës, për çfarë akuzojnë prindrit e vajzës 17 vjeçare dhe më pas rikthehemi me të tjera detaje drejt për së drejti në studion tonë. Një histori e denjë për telenovela, duket ajo e familjes Dalipi nga Gjirokastra. Vajza tyre 17 vjeçare është rrëmbyer për herë të dytë nga burri i hallës. Sipas deklaratës së bërë në polici nga ana e tij, ai ka marrë vajzën për ta martuar me të birin. Skënderi, babai 17 vjeçares, thotë se ai ka probleme mendore dhe trajtohet me pension invaliditeti. Gjithsesi, ai nuk e beson këtë version dhe në mendje shkojnë edhe shumë versione të tjera se mos Kunati po abuzon me vajzën dhe ka të tjera qëllime edhe më të rënda. Të shqetësuar kanë shkuar familjarisht në polici dhe kanë bërë disa denoncime radhazi, por asgjë nuk është zgjidhur. Vajza ka deklaruar se është larguar me dëshirën e saj nga banesa dhe është shumë mirë. Familja Dalipi thotë se nëse policia nuk merr masa dhe vajza nuk shkon në shtëpi, atëherë do të jenë vetë ata që do të veprojnë, duke e zgjidhur këtë çështje me vetë gjyqësi. Ata apelojnë që shteti t'i ndihmojë dhe të mos shkaktohet një tjetër dramë në familjen e tyre. Dramën e kësaj familje do ta dëgjojmë drejt për së drejti në studion e emisionit tonë, ndërkohë që edhe burrin e hallës do ta kemi për herë të parë në një lidhje të drejt për drejt telefonike, nëse ai do pranoj ftesën e emisionit me zemër të hapur për të hedhur dritë mbi marrjen me forcë, si shprehen familjarët e 17 vjeçares, vetëm 8 muaj më parë. Po pse policia ka heshtur për gjatë këtyre 8 muajve? Çfarë po ndodh këto ditë e fundit pikërisht me burrin e hallës, ku ai është kapur nga policia, por vajza nuk është rikthyer në familje. Për këto dhe shumë detaje të tjera, miqtë e mi, do ndiqni vetëm pas pak specialistët e mi në këtë studio. Me mua në studio është flutura Xhehani, afërmja e familjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Babai dhe nëna e 17 vjeçare, Skënder Dalipi dhe Florisha Dalipi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Zonja Florisha, e pashë keni përjetuar gjithë kronikën e përgatitur nga korrespondentja jon Evis Ahmeti dhe gazetarja Evis Ahmeti, dhe do doja të dija shpresa më e madhe e juaja mbas shumë denoncimeve që keni bërë në polici, ka qenë që keni denoncuar kunatin tuaj, pra burrin e hallës, i cili ka 2 gra, do flasim pas pak edhe për jetën e tij, edhe pse nuk është normale, po kush është frika juaj që vajza ndodhet në duart e tij, por nga policia keni dashur përgjatë kësaj fundjavë t'ju risillte vajzën në familje. Ka ndodhur kjo gjë apo jo? Mund të flasësh sepse ju flisni gjuhën tuaj, por ndërkohë zonja ka shumë problem të më ndjeki. Po. Çështja është këtu, por atë pa ne kërkojmë ndihmën tuaj edhe gëzojmë të jeni lartë. Çështja është këtu. Skënder Dalipi. Vajza nuk është rikthyer këtë fundjavë në familje. Jo, edhe pse autori u ndalua, thoni ju. Asimi nis as kështerë dhe në telefonata e kanë nxjerrur që ka ofenduar prindrit të veta vajza. Vajza ka ofenduar prindrit e vet. Në këtë fundjavë sa kohë ka që ka ofenduar prindrit? Tani s'ka në këto 3-4 ditë dhe vetë presoni vjerja saja ka ofenduar pra prindët e vajzës llafen me banani. S'ka rëndësi të themi ne kuptoni vetë. Fjalë banale nuk i themi dot në transmetim. Mirë. Tutra do rikthejmë pas pak. Më lër të prezantoj gjithë ftuarit që do të orientojnë hap pas hapi se çfarë duhet bëjë jo vetëm policia, por edhe ju si familjar. Nexhi Beqiri, avokate, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Në krahun tënd Aurela Agalliu, si gjithmonë psikologja jon, përshëndetje dashur, mirë se erdhe.
Përballë jush Bojana Fatkoja, pedagoge në Universitetin Luarasi. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit me Zemer Hapur. Përshëndetje. Një panel femra është ditën e sotme në këtë studio. Vetëm do doja nga një fjali të shkurtër, përpara se të njihemi me shumë detaje të kësaj historie, kemi një sinkron të Vajzës se çfarë ka deklaruar ajo në lidhje me këtë ngjarje që është mbajtur e fshet nga policia e Gjirokastrës. Më pas do kemi burrin e hallës, për herë të parë ndoshta do jetë përballë familjes së 17 vjeçares, dhe do doja një fjali të shkurtër për këtë fenomen që po ndodh. Zonja Nexhe, sa e ndinjuar jeni ju kur ky rast ju erdhi në dorë apo na keni ndjekur përgjatë gjithë edicioneve tona të lajmeve? Para njerë që është një problem shumë i madh që ka të bëjë jo thjesht me fatin e Vajzës, po ka të bëjë njëkohësisht dhe një perceptim që kanë organet e policisë, prokurorisë, organet gjyqësore në trajtimin e këtyre rasteve. Sepse shumë herë nuk bëhet fjalë vetëm për këtë familje, po dhe për të tjera, këto i konsideroj si çështje të vetërinjve, si zgjedhje e tyre. Dhe ndoshta janë zgjedhje e tyre, sepse është një moshë ku femrat apo dhe meshkujt rrëmbehen më shumë nga pasioni, nga epshet e momentit, nga një dëshirë thjesht për të patur dikën në jetën e tyre, por mua më vjen që prindërit janë ata që kanë një mendje më të kthjellët, më të fortë, më të arsyeshme dhe gjykojnë. Është lidhje e dur, është më vërtet një lidhje dashurie, apo mbas tyre fshihen interesat të caktuara, qoftë edhe burri i hallës, qoftë edhe dikush tjetër. Dhe mua çfarë më shqetëson më shumë fakti që babai ka dieni që djali me të cilën gjoja ajo do krijojë martesë, është me probleme mendore, gjë që mund të jetë e verifikueshme nga organet e policisë së shtetit për ta ndihmuar vetë djalin që të kurohet, për ta ndihmuar vetë vajzën që ta shtetoj më mirë për zgjedhjen që do të bëj ajo për jetën e vet, por njëkohësisht për të ndihmuar dhe këta familjar që kanë besuar këtij emisioni të sotëm. Faleminderit zonja Nexhe për të kaluar tek psikologja jon, gjendja emocionale e prindërve, por mbi të gjitha dua të arrijmë të kuptojmë çfarë mund të ndodhi me emocionet e një vajze vetëm 17 vjeç, ndoshta pa dëshirën e saj ajo është atje ku është dhe nuk mund të rikthehet dot në familjen, ndërkohë që ju e dëgjuat gjatë fundjavës kur autori është ndaluar nga policia, nuk e dim se çfarë ndodh me autorin në këto momente, është lënë i lirë apo jo, vajza ka telefonuar dhe ndoshta përdoret nga dikush për të ofenduar prindrit e saj. Atëherë është fare normale që gjendja emocionale e prindërve nuk do të jetë e mirë, sigurisht gjithë prindrit përpiqen dhe mundohen për të mirën e fëmijëve. Natyrisht kemi të bëjmë me një largim të vajzës, kushtet në të cilat është larguar ende nuk dihen edhe për ne. Kemi thjesht një skedul, kemi marrë një informacion të përgjithshëm, por që lind nevoja e shpjegimit dhe arsyetimit të detajeve që mund të na çojnë në arsyen e largimit të vajzës. Megjithatë, zonja Nexhe e tha fare mirë, është një moshë në cilën të rinjt priren të ndjekin emocionet që shpeshherë mund të jenë edhe të gabuara, për t'i bërë të largohen nga shtëpia, të kamuflojnë shpeshherë edhe situata të duken disi kontradiktore, do me thënë në kushte tilla mund të duket edhe si një presion i nxitur nga dikush për ta marrë vajzën, por mund të jetë edhe dëshira e vajzës e cila e ka shtyrë të largohet dhe të ndjek emocionet. Kështu që në këtë lloj situate ku jemi është shumë e rëndësishme që të marrim detaje edhe më të gjera për të kuptuar dinamikën e problematikës. Faleminderit pikërisht Aurel për të kaluar tek Bojana. Bojana, një interpretim të shkurtër të asaj çfarë do diskutohet në këtë studio sot. Kjo është një histori e cila është goxha e ndërlikuar dhe përpasoj ka del derivat shumë kleçka apo degëzime të cilat kanë nevojë për interpretim. Së pari që nga mënyra se si funksionojnë organet e drejtësisë, më vonë zonja dhe zotria do ta shpalosin më gjatë gjithë historinë se çfarë problemesh, çfarë dallgëzimesh kanë ndjekur nga aja tek zhëja në përballjen e tyre me organet e drejtësisë. Pastaj na del një problem tjetër, a janë diskriminuar apo jo, pra a është zbatuar parimi kushtetues gjithë qytetarët barabartë para ligjit, pra dalin një sër problemesh ligjore. Për të kaluar pastaj tek ajo që zonjat paraardhëse përmendën tek problemet sociale, çfarë problemesh ka familja sot në Shqipëri. Dhe për të kaluar më vonë, duhet ta diskutoj në fund fare problemin e komunitetit të cilët zotërinjt janë pjesë. Sa po ndihmohet ky komunitet për të shpalosur ato probleme që realisht ka dhe çfarë realisht po bëhet që ky komunitet të fillojë dhe të eci me hapa
më të harmonizueshme me pjesën tjetër të shoqërisë. Pra të kemi një integritet të tyre në shoqëri, ajo çfarë na bën përshtypje është që pikërisht vajzat e këtij komuniteti martohen në moshë të hershme, por kemi prind të cilët nuk pranojnë marrjen me forcë nga banesa të vajzës së tyre 17 vjeçare. Jo vetëm aq, po edhe problemet e tjera që do dalin në vazhdim, do të shohim që mekanizmat e kontrollit shtetëror, ato organe që duhet realisht të keni kontroll të caktuar, a janë prezent në këtë lloj komuniteti? Pastaj do dalim vetë pjesët sociale, a bëhet diçka për të integruar mirë këtë komunitet, për t'i dhënë një profesion këtyre të rinjve, sepse duke i dhënë një profesion, duke i shkolluar etj, këto të rinj e kanë më të lehtë integrimin, edhe jo atë lloj kapsulimi. Për të dalur pastaj tek ajo që është kryesorja tek problemet ligjore që ky rast shkaq. Mirë, Bojan, do flasim pas pak të treja së bashku, duke komentuar, por duke dhënë edhe mesazhin e dur jo vetëm për familjen, por për gjithë komunitetin ku i përket kjo familje. Po, Aurel? Do të diçka në vazhdimsinë e Bojanës. Atëherë normalisht ne duhet marrim në konsiderat që është një komunitet që ka vërtet shumë dinamika. Ka pas shumë përpjekje madhore për të rregulluar jetën dhe për të bërë një kontribut madhor në jetën e këtij komuniteti, por nuk duhet të harrojmë edhe dëshirën që kanë vetë individët e këtij komuniteti për ta rregulluar jetën. Ne dimë që shpesh herë vajzat e këtij komuniteti martohen herët, largohen nga familja, mënyra e jetesës, forma se si këta ndërveprojnë me njëri tjetrin, bëjnë që ndonjëherë të kemi edhe raste të tilla si kjo e studio sot. Natyrisht, unë jam shumë dakord, prindërit janë të shqetësuar, duhet të kërkojnë të drejtën edhe për vajzën, gjithmonë nëse ajo është marrë me forcë, ka një shkelje madhore të drejtës së jetesës së vajzës, moshës që ajo ka, po edhe marrjes me detyrim në një familje tjetër është vepër penale. Ama mendoj që ka edhe një dinamikë e cila nxitet nga forma e jetesës që komuniteti ka. Nuk është diskriminim në vetë. Pas pak. Të dëgjojmë një historinë se si ka ndodhur, çfarë ka ndodhur, pse është mbajtur e fshehtë nga policia dhe si u zbulua vetëm pak ditë më parë nga korrespondentja dhe kolegja Evis Ahmetaj. Do ndaloj tek zonja Flutura. Çfarë ka ndodhur 8 muaj më parë? Dhe ishte hera e dytë që burri hallës Unë do të vazhdoj kina dhe parë që është rrëmbyer Vajza. Herën e parë, kur është rrëmbyer për herën e parë? Punët të gjitha. Po. Ne kemi besim të ju të merrni masa shumë mirë. Çështja është këtu, për atë të parë Dalipi atë ka motor që është rrëmbyer Vajza te dhëndri Dalipit që ka te djali vet. Për atë të parë djali atia është në gjendje të mendamendore. Ai është e valitet. Mehmet është nuk flet dot në goja prap. E për atë të parë, para se ta mirte këto 8 muaj ai, e kish në shtëpi respektonte Dalipi me të ngrënë, me të mbajtura komplet gjërat, respekt. Erdhi dita ai të rëqoj një super vet babai i vajzës, gruaja s'ke në shtëpi, ke në Greki se ishte djali sëmur, kishte hallet e veta. E respektojti se njeri kishte ardhur me shëmrën tjetër jo me motrën e Dalipit. Me ndër fjalë ai kish di gra nuk ka një. Qojtë e tërgoj vetë në super me gruan tjetër që kishte. Dalipit qupën e vetë. E mashtruan vajzën kishin hellë në makinë e quan në levan. Vajtë e bëri me policira, me denancime në Gjirokastra, në fier e policisë. Atje nuk e mundet të mirte Dalipi vajzën. Vajtë ta mirte, e kishin qidhuar Dalipit. Po pse nuk mundi? Duke qenë se keni bërë denoncime, zoti Skënder, pse nuk keni mundur ta merrni vajzën? Kish bërë denancime në Gjirokastra, në fieri, policia, fierit, kishin hequr vetëm nga ta. Se si kishtin punë një lidhje në ata, unë se dim. Pse s'mori masa policie fierit. E morën gratë Skënderin e qidhuan e bërën, edhe s'bëri si përfundim gjë, e kish bajtur 8 muaj, shpëtim u arrimi nga levani vajzën e vetë. Nuk e traton të mire, traton të keq, qupën e vetë. Pas 8 muaj e mori Dalipi vajzën me keverir me ato, me të gjitha. I kështën vajzat të gjitha hadhet, qarë vuante atje, zvuante edhe të mira dhe të këqijat. Çfarë situate kishte kaluar në shtëpinë e shpëtimit? Vajza i vetë kishte qarë hadhet që si e kalonte, si s'kalonte atje. Nuk kalonte mirë, kalonte keq. Kalonte keq? Me kë? Me shpëtimin? Me shpëtimin, aremin, me të gratë që kishte vetë në shtëpi brenda, me burrin e vetë. E kishin trajtuar shumë keq që s'kishte. Pra, shpëtimi jetonte me 2 gra? Po, mori edhe vajzën tuaj për djalin. Por, e keq trajtonin, e rrinin tjetër? Shumë keq, shumë keq. Djali i shpëtimit ndërkohë ju thoni është me probleme të shëndetit mendor, apo jo? Po. Edhe që thua pastaj, erdhi përfundimi, e kish marrë vajzën e vetë, patë të shmuash e ki në shtëpi. Erdhi dita pastaj rrëmbeti prap ki, e kishte quar në shtëpinë e vetë. Doli në celulare,
Si e dini vetë pas e muhabete anë dhe këte, fendon të vetë prindin e vetë ajo. Vajza kur ishte keq trajtuar herën e parë, u rikthye në shtëpi, i tregoj prindërve të cilët i kam në këtë studio. Madje ato edhe po e miratojnë, nuk u kuptojnë her pas here edhe të shprehurit e minë në këtë studio. Pse hiku? Pse hiku vajza i kish marrë me dhumë. E mori kishte në Sarand, kishte gjyra kështu për të nxjerrë bukën e vetë. Ki kish vajt në Gjirokastra, në policia Gjirokastrës, pak i zbëri ati gjë, mori të dhënat me telefonata, me punë, spion, punë atje nëse dim si i bëri, e hodhi re vajzë që drugoj ki për të ngrën, i doli para nxori djalin e vetë aji që s'merë veç bën, e mori me dhume, kishën në makinë, kishë quar në lema, sa vajti babai vetë, bëri denaci për policie Sarandës, s'bëri asë një dojgjë pas ta. Ju thoni që djali i shpëtimit e mori me forcë, vua nga shëndeti me ndorë vajzën në Sarand, thoni ju. Vajza në Sarand shiste, apo jo? Atje bë rrëmbimi që mori vajzën. U rrëmbye me forcë, thoni ju. Ka pasur dëshmitar në momentin kur është rrëmbyer vajza? Vajza? Kisha qunin. Kishte vajzë djalin e vetë kjo. Të tjerë qytetarë të Sarandës? Nuk isha t'ju. Djalin e vetë kishte kjo, po aji është i vogël i mosh me mbitu, e mori policia kjo pjeti atje të ne, i tha të gjitha të dhëna djali. Ja dha të gjitha të dhëna. Po pse veproi me shumë vështirësi policia e Gjirokastrës? Se si e ka lidhjen me shpëtimin ai, nëse dim fare se nuk pse s'merr masë kjo policia, si e Gjirokastrës. Si ka lidhjet me shpëtimin? Kush që nga ky shpëtimi që pas ka lidhje ka qenë forta në polici? Nëse dim, vijë katën që të dali të shtunat aji, që ishte gjithë atia, gjithë që imbidhur, asë një musim mos të dali ballfakim me prindë të vajzës që të bëhen muhabete si si janë, si doli aji pa pjetur të prindve. Aji si pa njëherë suratin e shpëtimit e mbajtë 4 ditë në polici Gjirokastrës, pas 4 ditë ishe e bërën të shtunat gjithë që imbidhur, se të anëzirin nga gjithë që imbidhur. Çfarë gjyqje është mbledhur? Kemi këtu një vijë. Ja, ku e ka ndresën e Për mas sigurie, ndoshta? Mas sigurie, ajo ka qenë masa e sigurisë. Si e nëzoru nuk e di. Këta ishin nuk është asnjë lloj shkrese. Bëhet gjyqi për masën e sigurisë dhe ju nuk keni të drejtë që të hyni në gjyq. Nuk bëhet as ballafaqim, vetë se gjyqtari i çështjes shqyrton nëse vendimi për ndalimin e personit është i drejtë apo jo. Sepse prokurori ka kërkuar ndoshta arrest me burg, ndërsa e ka ndaluar, ndoshta ka ndryshuar dhe qëndrim kur është paraqitur në seancën gjyqësore, po vendimi i gjyqit ka të bëjë me masën e sigurisë, nuk ka të bëjë me fajsinë apo pa fajsinë. Pa fajsinë, duhet të rrinë në burg apo duhet të gjykohet në shtëpi apo edhe duke u paraqitur në polici. Ose detyrim paraqitje me pak gjuhë të thjeshtë. Më vonë, pastaj natyrisht që bëhet gjyqi i themelit që provon fajsinë ose pa fajsinë. Ka edhe një kundër akuzë tashmë që zoti Shpëtim Muharremi ka ngritur për kundrejt familjarëve të vajzës. Po, vajzësot, morën telefon në shtëpi. Kish vajtu më mori Kunata mua në telefon, sot që jeni jashtë, vajti ka bërë denancim, se si jam punët se ti. Ne tani marim të dhëna në policie Gjirokastra, që e kanë akuzuar për rrëmbimin e vajzës. të bëjt denancim aji. Ka vajtu për burin tim, për Gzim Gjani, ka bërë denancim dhe ka vajtu për prindin e vajzës. Pse arsye të bëjt denancim shpëtimi për ne? Ne nuk e dim, asnjë nuk e dini, një minutë. Mirë, dakord, nëse dim. Për të qenë të qartë. Tani ju po thoni në këtë studio që përsëri, për ju ka një denoncim nga ana ati që pretendohet se do t'jetë dhëndri juaj, për ju të tre. Atëre duhet patjetër që të shikojmë se çfarë denoncimi është dhe për çfarë ju akuzojeni. Po në këtë studio ju keni ardhur, ma mërmendja të tregoni historinë e vajzës tuaj, duke pretenduar që nuk është lidhje me të vërtet dashurie, dhe që ai që pretendohet të jetë dhëndri juaj ka të meta mendore, dhe ju arritët në këtë studio të thoni që pretendoni që ndoshta dhe kunati juaj, në më thënë, e përdor vajzën një farë mënyre. Kështu që atëre të përqëndrojmë në këto që po flasim këtu, në mënyrë që dhe ata që na ndjekin, të jenë të plotësisht të qartë, dhe që të solidarizohen ndoshta dhe me pripjekjet tuaja, t'ju çmojnë ju për çfarë kërkoni, njëkohësisht të rreqin vëmendjen dhe të organeve të policisë për trajtimin e këtij fenomeni. Shko, policia Gjirokastra ka faj, o ka faj gjykat ku e çoi pa pitur në mua. Çupa të vinë në shtëpi të mua, çka po nuk bën shpëtim të vitë çupa të shtëpia. Ai ka di gra me për rruga. Ja do ta shpjegojmë dhe ato nëse ka të drejtë, domethënë që ta marri policia ta sillë apo jo. Vajza juaj është 17 vjeçë. Kështu që do ta themi dhe nga ana ligjore nëse detyron policia që të vi vajza ke ju me forcë, ta detyroj me forcë apo jo. Do ta shpjegojmë se çfarë të ligji për të tillë situatë, por nuk marrin masa. Si? Nuk marrin masa policia. Që të mira. Çupa do flasë shumë. Çupa do flasë shumë.
Po i bushë magji që më eshme me magji që pa. Unë e mora 10 herë, është puti muharimi. E ka që mund të te dursi vajta me telefonu. Kur vajta me dursi iko ai, u shpëtua në mua. Te kishë e mirë, te më di mirë aty ku ishte të popullin. Te laçi. U shpëtua me qime për mua. Shpëti muharimi. Vajta me makinë pa vojë 100 lekë makinën. O iko urgjeta ai. Iko me lekë shpëti muharimi. Kamerë të rastimi këtu në Llaçi. Bora, që më në kërkim. Në Saran Bora, Gjirokastra Bora, nuk marin mas policia. Mirë, do rikthejmë pas pak të kjo, sepse më duan marrëdhëniet tuaja me shpëtim muharimin. Ne do ta telefonojmë vetë shpëtimin çfarë ka për thënë ai në lidhje me këtë situatë. A janë të drejta akuzat tuaja apo jo? Do ta ripyesim shpëtimin që nëse është me vajzën tuaj, pse jo edhe të telefonojmë vajzën dhe të na thotë kush janë arsyet që nuk të në shtëpi. Me magji vajzë. Këto gjëra mund t'i besoni, është e drejta juaj, megjithatë të mos e ulim nivelin e bisedës, duhet të rikthehemi pas pak në këtë studio me shumë dinamik të kësaj ngjarje. Ndjekim publicitet dhe rikthehemi një herë. Mos bëni vrasje, do bëjmë në lëvë, do bëjmë vrasje. Jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt, kërkoi ndjes Bojan, ishte në një diskutim shumë të ngushtë me familjar, do t'i themi pas pak se çfarë ka ndodhur gjatë hapësirës publicitare, në burime konfidenciale të njërit prej të ftuarve, nuk do ta bëjmë dije se kujt, ka mbritur pikërisht një mesazh ku vajza ka dhënë deklaratën e parë në polici dhe në deklaratë vajza ka pohuar faktin se ajo nuk konsumonte një martesë të rregullt me djalin e shpëtim muharremit, por kryente marrëdhënie seksuale me shpëtimin. Frika e familjarëve dhe dyshimet e tyre janë konfirmuar tashmë nga këto burime tona dhe ne duhet jemi transparent për atë çfarë ka deklaruar vajza kohë më parë në polici. Unë nuk e di pse policia nuk ka marrë masa, në qoftë se këto që ka pretenduar vajza janë vërtet apo jo, sepse ne do dëgjojmë edhe një sinkron të vajzës se çfarë ka thënë përpara kamerës, por ndërkohë edhe frika e këtyre familjarëve nuk është se shpëtimi mund të konsumojë një martesë të lishme apo pa lishme, do ta diskutojnë të ftuarit e mi, por mund të përdoret edhe si punonjëse seksi në zonën ku jeton shpëtim muharremi. Kjo është frika më e madhe e këtyre familjarëve. Po Bojan. Duke dashur të vazhdoj bisedën që kisha me zotrin, një ndër problemet më të mëdha që kam është sepse zotria përmendi që vajza është abuzuar fizikisht, pra është keq trajtuar fizikisht. Dhe ajo që po i pyesja zotrinjt është nëse e kanë denoncuar pikërisht këtë fakt. Pra nëse vajza është abuzuar, është dhunuar me vajzën tuaj, ju e keni denoncuar në polici? Tre denacimi. S'marin masa. Nuk është marrë asë një masë, sepse në një moment më tha që... Po të shkoj policia në leva, nuk e merë. E merë që më, që do shpëtim, nuk duha që të shmija, që do shpëtim, që do të krijetari, nuk duha zhuzi. Një pyetje kam, pra ju keni bërë denoncimin që vajza po keq trajtohet, po dhunohet. Është marrë masë ndaj dhunuesit vajzës tuaj? Është marrë një masë, pra ka filluar një hetim i caktuar? Mbas 8 muajve Bojana i është ndaluar në fundjavë nga policia. Të gjitha këto informacione do t'i japi korrespondentja jonë. Shiko motra, policia e Fieri e sodi në Gjirokastra. Me policia nuk i ka problem, e sodi. Ere Gjirokastra, e qovin e gjukata ka faj ku e qovi pa mua. Pse e qovi gjukata pa mua? Atëherë pra policia ka... Ka vepruar mbas 8 muajve përpara disa ditësh policia. Ka një vendim gjukate, po vendimi gjukatës, mund ta kemi... Pse e qovi gjukata? Do t'i marrim të gjitha të dhënat nga korrespondentja jonë, megjithatë ju thoni që vajza gjithmonë herën e parë kur është rrëmbyer flutura siç thoni ju, ka deklaruar dhe është rikthyer në shtëpi, duke ju thënë që është abuzuar, është dhunuar nga ana e shpëtimit dhe keq trajtuar në familjen e tij. Apo jo? Megjithatë, thash edhe një herë, nga burime shumë të afërm të tonat, nga një prej të ftuarve të mi që ka mbritur në numrin e celularit, nga dëshmia që vajza vet ka dhënë kohë më përpara, vërteton fjalët që ju keni thënë. Por vajza pak ditë më parë ka dhënë një intervistë shumë të shkurtër në lidhje me gjithë pretendimet që ju keni. A janë të vërteta fjalët që thot vajza, apo dikush e detyron vajzën të flasë? Ai me kapele, ai me kapele. Ai tjetri hedh. E ndjekim se çfarë ka thënë vajza, ndjekim sinkronin e vajzës dhe rikthehemi një herë në studio. Atë kanë rrëmbyer? Jo. Ke ardhur vetë këtu? Ne. Nuk e dashur të ikësh në shtëpi? Jo, pse? Ai mora. Ke folur me familjar tani, ke folur me prindërit këto ditë? Jo. Do të flasësh? Jo. Pse? Jo. Pse nuk do të flasësh? Në gjendje...
Arritet të dalloje, mund ta rikthejmë, kërkon ta rikthejmë. Do mbajmë pak qetësi se gjatë kohës që fliste vajza flisnin edhe ju dhe nuk kemi pasur mundësi ta ndjekim, por edhe për teleshikuesin dhe për atë që do të komentojë pikërisht sa ka arritur të dallojë psikologja jon Aurela Galliu, edhe një herë ftoj regjinë, ndjekim këtë sinkron dhe rikthejmë pas pak në studio. Atë kanë rrëmbyer? Jo. Ke ardhur vetë këtu? Ne. Nuk e dashur të ikesh në shtëpi? Jo, pse? Ai mora. Ke folur me familjar tani, ke folur me prindrit këto ditë? Jo. Do të flasësh? Jo. Pse? Jo. Pse nuk do të flasësh? Atë kanë rrëmbyer? Jo. Ke ardhur vetë këtu? Ne. Nuk e dashur të ikesh në shtëpi? Jo, pse? Ai mora. Ke folur me familjar tani, ke folur me prindrit këto ditë? Jo. Do të flasësh? Jo. Pse? Jo. Pse nuk do të flasësh? Kjo ishte deklarata e vajzës pak ditë më parë, përpara se t'jap fjalën në Aurel. Ju thatë, zoti Skënder, se vajza nuk i ka kuptuar pyetjet e gazetarëve? Nuk di shqip? Nuk di shqip. Le tani e pe në fakt ishte gërishë që kanë bërë. Dhe mësoni gratë e levandit vajzën atë. E dëgjove se mësoni në gjuhën tuaj, në gjuhën tonë. Nëse kuptoni gjuhën tonë, me keni të drejtë. Ata e mësoni si gratë, si burat atje, e mësoni një hip një rrugë zgjidhje që të flasi vajzat e gazetarë. Folja ashtu. Se ajo s'din të si të flasi. Mirë, ja të analizojë psikologja, po Aurel. Atëherë, në qoftë se vajza nuk do të dinte të komunikonte këto shprehjet pohuse, nuk do të t'i kishte, sepse normalisht nuk do kuptonte kontekstin e pyetjes. Vajza e kuptonte kontekstin e pyetjes, por ajo çfarë unë kuptova është përdorimi i frazave të shkurtuara, vetëm po jo, pa dhënë asnjë detaj. Dhe po ta vini tre nga mënyra se si lëvizte dhe kokën dhe gjatë gjithë kohës lëvizja e syve nga në një tjetër tregonte një paqëndrueshmëri emocionale dhe frikë brendshme të vajzës edhe në pohimet që ajo paraqiste. Kështu që normalisht ka dhënë thjesht një deklaratë e cila mendoj që jo është kërkuar ta jap për të pohuar që ka shkuar aty me dëshirë, por faktorët e komunikimit, mënyra se si vajza flet dhe gjithë shpreha verbale vajzës e shoqëruar me atë jo verbale, pohon që është në trysni, të cilat trysni mund t'jenë të presionit brendshëm që mund t'i bëhet, dhunës fizike që mund të marrë, pse jo edhe faktorit të abuzimit me vajzën për cilën ne menduam dhe zbuluam gjatë kohës që ishim në publicitet në bazë të një diskutimi dhe pyetjeve të brendshme që u bën për të kuptuar më shumë dinamikën. Sigurisht që unë do doja që të theksoja Evis, siç edhe ne diskutuam në hapësirën publicitare, fakti që vajza është marrë dhe është mbajtur gjatë gjithë kohës në presion të vjerit i bie, që është burri i hallës. Në këtë rast, mua më lind dyshimi që janë thjesht vetëm dëshira personale të individit, në fjalë zotit shpëtim. Sigurisht që nëse vajza do të ishte e bindur për të qëndruar aty, do ta pohonte dhe do ta shoqëronte me argumente arsyen e qëndrimit aty. Po vajza nuk di shqip dhe ndoshta nuk e ka kuptuar siç duhet pyetjet e gazetarëve. Po pse komunikimi po jo ishte i kuptueshëm në bazë të pyetjes që ishte bërë? Nëse nuk do të kuptonte, unë mendoj që do të kishte thënë edhe jo. Vajza e kuptonte kontekstin e pyetjes dhe normalisht ishte në një linjë mendimi. Sepse prindrit deklarojnë që vajza nuk di shqip. Janë disa faktorë nuk flet gjuhën tonë, flet gjuhën e komunitetit të saj. Unë të siguroj që vajza e ka kuptuar, sepse ka ndjekur kronologjinë. Duke e friksuar nëna thotë ka frikë të flasë. Duke e friksuar Aurela, Evis, më fal. Ju kërkoj shumë ndjes sepse është shumë e rëndësishme edhe për ne si specialistë të themi disa detaje që bien në sy. Unë e kam thënë shpesh dhe do ta rithem. Janë faktorët e komunikimit, që ne e quajmë komunikimi psikologjik, përbën një rëndësi shumë të madhe në shprehjen e mendimeve dhe qartësimin e situatës, sepse kjo përbën një qëndrim në bazë të bindjes së individit. Dhe unë e shoh që vajza nuk është vigjilente ose ta ketë me vullnetin e saj të plotë qëndrimin apo miratimin e kësaj martese. Pra është diçka që mua më bie në impakt të parë në sy si profesioniste që komunikimi i vajzës më tregon të kundërtën me dëshirën e saj. Ishte në tension, mund të jetë në trysni të keq trajtimit që mund të bëhet, të kërcënimeve
duket që mund të marrë nga vjeri i saj që është burri dhe kunati juaj në këtë rast, burri i hallës, kështu që normalisht ka shumë rëndësi që të hetohet kjo ngjarje, nuk duhet të ketë diskriminim siç shpesh herë na ndodh në Shqipëri që kemi të bëjmë me një komunitet të caktuar dhe duhet të diskriminohemi për shkak të ndërmarrjes së iniciativave dhe dëshirave personale për ta marrë një martesë në moshë të hershme apo jo. Në këtë rast unë mendoj që kemi të bëjmë me një rrëmbim dhe është lind nevoja e qartësimit të këtij veprimi. I ndërmarr nga vajza, nëse është i ndërmarr nga vajza, ka psikolog në instancat e drejtësisë që mund ta qartësojnë situatën. Nga burimi që erdhi pak më përpara se çfarë ka dëshmuar vajza kohë më parë në marrjen me forcë, herën e parë sepse është marrë 2 herë me forcë. Herën e parë vajza ka deklaruar për familjarët, por edhe nga burimet tona shumë konfidenciale në njërin prej telefonave tuaj, mos e zbulojmë ku. Vajza ka deklaruar që nuk konsumonte martesën me djalin në shpëtim muharrimit, por konsumonte marrëdhënie seksuale me shpëtimit. Nuk është e mirë për ta thënë, por duhet të jemi transparent me gjithë ata që na ndjekin me vetë shpëtimin, ta mohoj, ta pohoj, por dhe me institucionet të cilat e kanë lënë të lirë shpëtimin. Shpëtimi është ndaluar nga policia dhe sot është i lirë. Nga gjykata, jo nga policia, nga gjykata. Nga institucionet folëm, ku po fshihet gjykatë, policia, gjithçka me radhë. A ka pasur prezent pikërisht një psikologe në këtë dëshmi që ka dhënë vajza shumë e rëndësishme, ne do të ta zbulojmë nëpërmjet burimit vetëm pas pak. Por gjithsesi, duhet ta themi që edhe informacioni që morëm nga një burim i sigurt ishte konfirmimi dyshimeve tona të brendshme, duke ndjekur edhe linjën logjike të shpjegimit të ngjarjes. Sigurisht që nëse është rrëmbyer, është një vepër penale shumë e rëndë, mendoj, dhe kjo është e shoqëruar edhe me faktin se kemi të bëjmë me një komunitet i cili nuk është fort mirë në nivel arsimor që të kuptojë dinamikën e këtyre ngjarjeve. Pra gënjehet Pikërisht. Dhe unë mendoj që ligjet këtu duhet jenë dyfish më të forta për të dënuar këtë vepër penale. Po, përpara se të ta jap fjalën, Bojana, dua t'i them Aurelës që pas pak do të rikthehem tek ty, se personi në cilin ishte përkrah vajza është djali i cili vua nga shëndeti mendor, djali i shpëtimit, me cilin shpëtimi pretendon se vajza konsumon martesën jo ligjore të saj, por bashkëjetesën. Bojan. Aty desha të dal. E para njerë kemi një vajzë që nuk ka mbushur ende moshën ligjore për martesë, 17 vjeç. Megjithëse ligji bën disa përjashtime të caktuara nga ky rregulli, mund ta lejojë edhe një 17 vjeçare për arsye të caktuara të parashikuara në kodin e familjes të konsumojë martesë. Por një shkak tjetër i pavlefshmërisë, pra shkaku i parë i pavlefshmërisë martesës është mosha, që ka një përjashtim nga rregulli dhe për moshën. Shkaku i dytë, nga i cili nuk ka një përjashtim nga rregulli, është gjendja mendore e subjektit në fjalë. Sipas nenit 35 të kodit familjes, është shkak për pavlefshmëri martese në momentin që një nga subjektet vuan nga një smundje rënd mendore dhe nuk është i përgjegjshëm të kuptojë veprimet që kryen. Nga zotrin faktuar. Në qoftë se është e faktuar. Aty dua të dal. Nga zotrin thuhet që është e faktuar që subjekti në fjalë është merr pensionin validiteti, po. Është i sëmur mendor, pra nuk është i aftë të kuptoj nuk është i aftë të kuptoj veprimet që kryen. Pra, pas ka edhe aftësi të kufizuara fizike, më thot zonja, përveç atyre Jo, aftësi të kufizuara fizike nuk janë shkak. Përveç atyre mendore ka dhe, po, e di që nuk janë shkak. Dhe nuk e përmend ligji, por zonja po e thekson, nëna e vajzës. I mungon ajo që në gjuhën juridike quhet aftësia për të vepruar. Kjo është përsa i përket konsumimit martesës. Pra, konsumimi martesës ka shkaqe për të pasur pavlefshmëri martesa. Iku kjo. Pjesa më problematike, realisht unë prandaj thashë në fillim që nga gjitha kjo histori do derivojnë shumë ngjarje të tjera që do kenë efektet domino. Pjesa më problematike dhe më shqetësuese për mua, se sa pavlefshmëria e martesës së vajzës së zotrinjve në fjalë, është pjesa e abuzimit që bëhet me vajzën. Këtu po del që bëhet një abuzim fizik me vajzën, që vajza keq trajtohet. Ajo që mua më frikson, ndjesu, nuk jam eksperte e fushës, por megjithatë, nga pamjet që pash vajza e çorientuar ishte. Nuk ishte një vajzë me vetë siguri tek sa fliste. Kjo është optika ime të parit, mund të gaboj. Jo, sa duhet të ishte marrë parasysh pikërisht nga i burim që na erdhi që vajza kishte dëshmuar Bojanën në polici që kryente. Megjithatë,
kryerja e marrëdhënieve seksuale për një minore me 17 vjeçare nuk është vepër penale. Kur kryet me dëshirë marrëdhënia seksuale. Ne nuk e di me dëshirë apo pa dëshirë. Vajza thotë që aty dua të dal, Vajza jep një pohim në polici, deklarohet që kryen një bashkëtesë me djalin e shpëtimit, por ka marrëdhënie me shpëtimin. Ja, aty dua të dal. Kjo është e pa konceptueshme. Aty dua të dal. Pikërisht tek pjesa e dëshirës. Pra vajza konsumon marrëdhënie seksuale me dëshirë me personin në fjalë apo jo. Pra po heq veçmas pjesën sociologjike apo traumën familjare, po flas vetëm si juriste nga ana ligjore. Problemi më i madh është pikërisht ky element, dëshira apo jo. Problem tjetër që lind, prandaj thamë duhet kishte hetime të thelluara. Problem tjetër që lind nga të gjithë gjërat që po dëgjojmë është nëse te i kalohet edhe më shumë abuzimi me vajzën. Pse? Sepse të jemi realist në komunitetin rom, duke pasur për fat keq, këtë e them me bindje për fat keq, jo një vëmendje që duhet ketë ky komunitet i cili duam ne është pak më i marginalizuar dhe është pak më sensitiv ndaj fenomeneve të ndryshme, vajza mund të abuzohet dhe si them gjithmonë mund, ato dyshime që kanë thënë edhe mund të prindrit. abuzohet dhe për sklavërim seksual. Pra janë 1001 pyetje të cilat të paktën nga organet e caktuara ligjore sot duhet kishin përgjigje dhe duhet kishte, më falë, sa thatë keni bërë denoncimin? 3 denoncime bërë. Kur ka qenë denoncimi parë? Pari kur është bërë? Gjirokastra. Shtator të vitit kaluar. Ja e pa shtatori. Pra, në shtator të 2017-ës është bërë denoncimi i parë. Është bërë denoncimi. Vjen shtatori bëhet një vit. Ka 3 denoncime dhe mos hetimi ka bërë këta prindër të vinë në studio. Pra, nuk ka një hetim të mirëfillt. Çfarë ka me mua, thotë. Mirë. Pra, nuk ka një hetim të mirëfillt. Lutem Skënder, sa të mbaroj Bojana ta japin një herë fjalën. Nuk ka një hetim të mirëfillt nga organet kompetente që të na thonë çfarë bëhet me këtë vajzë. Është vetëm pjesa e dëshirës për të bashkëtuar me subjektin në fjalë, apo fshihen shumë elemente të tjera. Mirë, ka dhe anë të tjera atëherë ta kjo histori apo jo. Skënder, të të bëj një pyetje se vazhdimisht pyet çfarë ka shpëtimi me mua. Ju e keni kunat dhe i keni dhënë motrën. Megjithatë, përveç motrës tuaj, ai ka edhe një grua tjetër, thoni ju, ka 2 gra. Apo jo? Ka ardhur dhe ka marrë me forcë vajzën tuaj. Si kanë qenë marrëdhëniet tuaja përpara se të merrte vajzën me forcë? Mo erdhi në shtëpi ai. Shpëtimi me ju, Skënder, si shkonet me njëri tjetrin, si kunetër? Grua i kishte ngreqiun. Po. Vajzët e djali kishte sumur të vogël, no? E baja një jam në shtëpi me bukë, me të fletë, me grua tjetër, jo me motrën, me grua tjetër. Po pse e pranove në shtëpi? E provoj, kisha mtirë në motra, më motrë. I kisha në motra, bestim në motra. Pa i nuk erdi me motrën tuaj, erdi me gruan tjetër. Po kisha bestim në motrën, e baja një jam në shtëpi. Po se ke besim, a i ka traktuar për para syve tu, në shtëpinë tënde dhe motrën tuaj. Qatë bëti të shpia me aj, nuk e di unë qatë bëti të shpia unë. Pas ta i e mori me politikë, me futit e të supermarket, që e futit në makinë i ku në leva. Motra jote aktualisht jeton në shpëtimin? Po, atje. Do me thonë, vajza është në duart e hallës? Na ju nuk le fare motra ime, nuk le fare, ka frika jo. Ka frika jo? Ka frikë motra ime, nuk le fare jo. Ajo prija tjetër flet e vret, ajo e vret. Po mire, ke pyetur ndonjëherë motrën tënde çfarë po ndodh me vajzën? Motra e fendon akoma këtë, vëllani vet. Po shanë telefonat e mua. E fendon vëllai. Pastaj mora vate në portin e Gjirokastra, bora të nësi, e ka marrë shputim muhari për djali. Te portia atje te merë të Gjirokastra. Ik në firmë, vajte në firmë, bora të nësi mu, e firë ta ik në shtëpi. Si të vetë në shtëpi, më vrasën ta, vajte në firmë, te portia e firi. Ik në atje në firmë, bora të nësi. Zoti Skënder, të të bëj një pyetje. Vajza kur erdhi herën e parë në shtëpi dhe ju tha që jam e keq trajtuar e dhunuar, ju tha kush e rrinte? Shpëtimi, vetëm shpëtimi. Po, ashtu si sillej me vajzën, sillej edhe me motrën tuaj në hallën e saj? Po. Kur e mori me mish të nxira në shpëtimi, kur erdhi vajza në Po mirë, duke qenë se vajza kishte shenja, se nuk e qua të policiu. E mori la në është, ullën besim këta, së një vetë e mund e këtë ja bënte prapë shpëtimi këtire. Në atë kohë, zoti Skënder, vajza ishte shtatzan? Po. Zora. O dityrua vajza ja tha. Pra ju e keni marrë shtatzan, të lakur, dhe ndërkohë edhe ka abortuar vajza. Po, është hankuar vetë, ka lënë me firmën e vetë, po pranoj tha ta esës vetë prapë atje të e familje, nuk thejmë prapë tha. Ata parasisht që ja borën e politike morë, por të atia si i bëri ai që e mori rrëmbeu. Po mirë, ju thoni që edhe erën e dytë ai e ka rrëmbyer me forcë, ka qenë djali dëshmitar, apo jo? Ai personi shpëtimi, ai e mori në Saranda, dënacimet janë bërë në Saranda të gjitha. Mirë, dyshimet tuaja, thatë pak më përpara dhe unë mbështetën nga të ftuarit e mi, është se shpëtimi mund ta përdori vajzën, apo jo edhe tek persona të tjerë. Nga i
dini të gjitha këto Më foli Vajza vetë. Kur t'ka folur pra? Ku e mora në shtëpi? Dhe kështë në familje. Po në polici ka dëshmuar tjetër gjë. Që unë konsumoj marrëdhënie me shpëtimin. Nuk ka thënë që shpëtimi më përdore dhe për personat. Ka vrarë ata, shtonë ata, bën Vajza, se kam poshtë këmbëve, ata e bën si duan. Mosh e mbi turësh, ka i thot ajo, ka i pret. Një bidon ashtu me ujë me ajo është në duar e Po ati. djalin në shpëtimit, e njinte Vajza juaj? Jo. Nuk e njinte? Jo. Si mini, Ku erdi shpëtimi, erdi vetë. Vajzën e kisha në Greqiu, kur di kur e mori për shqipe, të pak shpëtimi, se kishte qa djalin me flasin vete. ata flet Vajza, kështu flet Se Vajza. është poshtë këmbëve. Atëherë, ti dëgjojmë të ftuarit, se për ju po flasim. Jo, sepse del edhe një problem tjetër që është konsumimi një vepre penale që është vepra penale rrëmbimit. Dhe zotrin tonë që Vajza është marrë me forcë, rrëmbyer, pra 2 herë në vende publike. Në vende publike? Jo, njërë në banes, kur është rikthyer dhe ka dhënë të dëshmi. Po herën e dytë? Në Saran. Dhe ka pas dëshmitar okular që kanë... A keni deklaruar në polici, pra keni bërë denuncimin? Denuncimi, bora. E ku djalaci këtu. Te vendi mirë, Vajza. Mirë, atëre kam drejt për së drejti në lidhje telefonike Briken Ahmetën, kolegen time nga Gjirokastra. Përshëndetje Brikena. Përshëndetje Evis. Shumë pikpyetje janë ngritur nga specialistët e mi në këtë studio. Do të doja nga ana jote të gjitha pyetjeve që ato kanë në lidhje me policinë dhe dëshmin e Vajzës, sepse burime konfidenciale vinë në telefonat celular të ftuarve të mi në lidhje me një dëshmi që Vajza ka dhënë pa kohë më parë Briken, por le ta nisim fillimisht me ty. Nga e more indicion për ta publikuar këtë rast, Briken? Është një rast që është zbuluar nga ty vetëm pak ditë më parë. Po, në fakt ka qenë një komunikat e policisë Gjirokastrës, e cila na është bërë ditur në datën 5, dhe në këtë komunikat njoftohej thjesht që policia e Gjirokastrës në bashkëpunim me anë të thirrit kishin mundur që të ndalonin një person i cili akuzohej për rrëmbimin e një minorene 17 vjeçare. Por ajo që më çuditi në momentin që erdhi komunikata ishte fakti se ne nuk ishin vënë në dijenim më herët për rrëmbimin e këtij personi, për rrëmbimin e kësaj vajze, dhe në bazë gjithmonë të komunikatës të policisë rrëmbimi datonte pikërisht në datën 7 dhjetor, kur ishte bërë edhe kallëzimi i prindërve. Kështu që ishte një periudhë prej 7 muajsh që kishte ndodhur ngjarja dhe çudia më e madhe ishte që pikërisht pas 7 muajsh policia kishte dashur pra 7 muaj kohë që të mund të vinte në pranga dhe të ndalonte personin i cili sipas policisë gjithmonë dyshohej si autor i rrëmbimit, ndërkohë që nuk bëhej e ditur se ku ndodhej Vajza dhe deklarohej se po punohej për identifikimin dhe gjendjen e vendit se ku ishte strehuar 17 vjeçaria. Kjo ka qenë edhe indicia e cila më ka dhënë lëvizje për të mësuar diçka më tepër mbi këtë ngjarje, kështu që jam përpjekur të gjej një numër kontakti të familjarëve, kam shkuar madje edhe në shtëpinë e tyre në lagje. Nuk kam mundur që t'i gjej, sepse pikërisht në të nesërmen, pas njoftimit kur unë kam shkuar në banesën e tyre, këta kanë qenë në Gjirokastër, në gjykatën e Gjirokastrës, sepse prej muajsh tashmë, ata shkonin për ditë pranë policisë të Gjirokastrës, duke kërkuar nga policia e Gjirokastrës që të kthenin në shtëpi të bijën e tyre dhe çfarë ishte bërë gjatë gjithë kësaj kohe me vajzën e tyre. Në lagje Zinxhira ku këta jetojnë, unë kam mundur që të takoj disa prej banorëve të lagjes, të cilët ishin në dijeni të ngjarjes, ishin në dijeni të faktit që Vajza ishte rrëmbyer 2 herë, madje herën e dytë prindërit familjarët ishin detyruar që ta martonin vajzën për të mbyllur kështu rrugën, arsyes pse Kunati i kësaj familje do të kishte një qëllim për të rrëmbyer këtë vajzë. Por me sa duket asgjë nuk e ka ndaluar burin e hallës 17 vjeçare që ai të mund ta rrëmbente gjithmonë sipas të thënave të familjarëve që ta rrëmbente herën e dytë dhe ngjarja ka ndodhur në Saran. Kështu që jam drejtuar në gjykatën e Gjirokastrës ku kanë kontaktuar me prindrit, të cilët kanë shprehur për të njëjtat gjëra ato që besoj që kanë deklaruar edhe ditën e sotme dhe nuk ka mundur që të marrë vesh asgjë më tepër. Ajo që ka qenë e çuditshme për gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë fakti që policia e Gjirokastrës deklaronte se nuk kishte asnjë dijeni se ku ndodhej Vajza, ndërkohë që prindrit e kishin shumë të qartë se ku ishte Vajza dhe është dashur thjesht një
kontakt midis kolegësh me kolegun tim të Fierit për ta vënë edhe atë në lëvizje në mënyrë që të gjente të bijën, të vajzën e kësaj familje. Dhe ai e ka gjetur, pra ka qenë e ka gjetur në levan të Fierit dhe ne pam pak qaste më parë atë çfarë ka bërë Evis Kuçi në sinkron, ka marrë shumë pak të dhëna në lidhje me vajzën dhe vetë vajza është shprehur përballë mikrofonit Ervisit. Atëherë, Briken, policia e Gjirokastrës është mjaftuar vetëm me deklaratën thonë ju dhe nuk ka asnjë të dhënë tjetër, sepse shpëtimi muarrimi është i lirë aktualisht, e ka ndaluar, ka qenë i dyshuar, por është i lirë. Pse? Ka dalë para 3 ditësh në gjykatën e Gjirokastrës, në gjykatën e shkallës së parë, për të dhënatën e sigurisë dhe është lënë më pas i lirë. Nga burimeve mia dhe ajo çka ka mundur unë që të mësoj në burime në rrugë konfidenciale, ka qenë fakti që policia deklaron se vajza ka ikur me dëshirë. Pra, ata bazohen në deklaratat e vajzës sipas tyre, që unë kam ikur me dëshirë dhe nuk kam dëshirë që të kthehem në familje. Brikina, po pse nuk është përdorur një deklaratë që vajza ka dhënë në dhjetor të vitit të kaluar në policinë e Gjirokastrës, po të njëjtat burime si tuajat na kanë konfirmuar që vajza herën e parë kur është marrë me forcë nga banesa, nga shpëtim muarremi, është keq trajtuar në familjen e tij dhe vetë vajza ka pohuar që nuk konsumonte një bashkëjetesë me djalin e vetë shpëtimit, por kryente marrëdhënie seksuale me shpëtimin. Janë dëshmia e vajzës, dhënë kjo nga burime konfidenciale tek të ftuarit e mi. Po Evis, ka qenë veprita e prindërve dhe ajo çka këta kanë deklaruar para mikrofonit të News 24 ka qenë pikërisht kjo. Kjo nuk është frikë, kjo është dëshmi e vajzës. Kjo është dëshmi e vajzës në policinë e Gjirokastrës, të lutem. Janë pjesë të procedurave hetimore dhe ligjërisht nuk mund të bëhen të ditura publikisht deklarimet që ajo ka dhënë në polici. Por policia është mjaftuar vetëm me një komunikat të sajën ku ka deklaruar ndalimin e shpëtim muarremi, ndërkohë që nuk ka deklaruar për asnjë moment rrëmbimin e vajzës dhe çfarë është bërë me të dhe me sa duket as nuk është vënë lëvizje që të mund ta marrë këtë vajzë dhe të plotësoj kallëzimin e tyre prindërve që prej 8 muajsh ndodhen përpara derës së policisë të Gjirokastrës, tashmë janë zhvendosur, kalojnë nga policia në gjykat, pasi kanë ngritur edhe akuza kundrejt prokurorisë për mitmarrje edhe për moszgjidhje të çështjes. Është edhe një fenomen tjetër Evis, sepse ka një mentalitet të përgjithshëm që vajzat e këtij komuniteti martohen herët dhe të gjithë bazohen te ky fakt dhe e quajnë këtë një diçka të mirëqen që një fenomen që mund të ndodhi rëndom në komunitetin rom. Por mua më ka bërë shumë përshtypje deklarimi telefonik i një prej të afërmve të tyre, me të cilët nuk kam komunikuar më shpesh dhe nuk e kam takuar drejt për drejt, por kam komunikuar shpesh në telefon dhe ajo duket se është disi më e qartë në ato që thot. Dhe në momentin e parë kur unë i kam thënë këtë deklarat, të çka ka mundur unë që të mësoj nga policia, që vajza ka ikur me dëshirë dhe nuk do të vi, ajo ka thënë si mund të kërkoj një vajzë 17 vjeçare të largohet, të martohet. Ajo është akoma e mitur, nuk di se çfarë është martesa. Dhe kjo më ka bërë vërtet përshtypje, Evis, duke patur atë që thashtë në sipër, mentalitetin e përgjithshëm që ka për këtë komunitet. Dhe fakti që këta prindër vazhdojnë dhe të këmbgulin dhe të kërkojnë rikthimin e vajzës së tyre duke u mbështetur gjithmonë në faktin që ajo është minorene dhe realisht dhe ligjërisht ajo është minorene. Unë nuk di të them se sa mbështet ligji dhe si nuk jam e qartë pra në këtë pjesës si është ligjërisht që lejohet në këtë moshë që një vajzë e tillë të pranojë dhe të deklarojë se mund të largohet nga shtëpia vetë apo duhet që të rikthehet, që është një tjetër çështje që ju takon avokatëve ta sqarojnë. Po, dhe në fakt është Bojana Fatkoja, pedagoge në Universitetin Luarasi, juristja jonë në studion e emisionit me zemër të hapur, që kërkon të bëjë disa pyetje në lidhje me çështjen, Briken. Jo, unë vetëm një pyetje kisha për sa i përket sekretit hetimor. Unë di që ka një vendim gjykate për sa i përket çështjes në fjalë. Është marrë një vendim, a ka një vendim gjykate për këtë çështje? Nuk jam ndjeni të kësaj. Nuk dua që të them. Sepse nëse ka një vendim gjykate, në arsye tim kanë dalur të gjitha faktet, të gjitha dhënat dhe nuk janë më sekret hetimor. Kështu që ky është justifikimi si duket i këtyre institucioneve në Gjirokastra, është sekret hetimor dhe nuk japin më shumë të dhëna, po fakti që është mbajtur pothuajse prej 7-8 muajsh e fshet nga policia na lind të bëjmë edhe ne aludimet tona sepse janë dyshimet e familjarëve. Janë konsumuar disa vepra penale. Mirë, më duhet të lidhem pas pak edhe me Evis Kuçin. Nuk e di, keni pyetje të tjera për Brikenën?
Brikina, ke diçka të fundit për të shtuar në lidhje me ngjarjen? Jo, nuk është se kam ndonjë informacion të ri. Unë përpjeku që të marrë të dhëna dhe nga gjykata dhe nga policia, por nuk kam mundur që të gjej asnjë më tepër. Edhe një pyetje, prokuroria çfarë akuze ka ngritur ndaj subjektit në fjalë? Ndaj shpëtimit Muharremit. Nuk jam vetëm mas e sigurisë të diun që është dhënë për të dhe është lënë i lirë bazuar në faktin që vajza ka deklaruar se ka ecur me dëshirën e saj. Ndërsa përsa i përket akuzës nuk keni as edhe një lloj ndjenje. Jo, nuk kam. Se duket nuk është paraqitur pikërisht në denoncimin e parë se çfarë ka deklaruar vajza, se në qoftë se do ishte dhënë ajo deklaratë që na erdhi në pak më përpara. Janë prindrit që kanë denoncuar atëherë nuk do ishte kjo mas sigurie për shpëtim Muharremin, të cilin ne kemi telefonuar pak çaste më parë. Faleminderit Briken që ishe me mua drejt për së drejti në këtë studio. Kishim kështu prapit kena metën nga drejt për së drejti nga Gjirokastra, ngjarje për cilën ne po diskutojmë nga ky qyteti mbajtur fshehur azi nga policia e këtij qyteti. Kemi telefonuar në fakt shpëtim Muharremin, protagonistin e gjithë kësaj ngjarje, sepse vajzën kemi mundur ta shikojmë në një sinkron të shkurtër që gazetarët apo edhe kolegu Evis që ka shkuar deri në Levan të Fierit, sepse policia thot nuk kemi ku e gjejmë vajzën, ndërkohë shumë mirë gazetarët e bëjnë punën e tyre dhe kanë monitoruar se kush vajza dhe ju e pat se çfarë ka deklaruar ajo, edhe pse kundërshtohen nga prindrit e saj në këtë studio. Zoti shpëtim fillimisht nuk i është përgjigjur. Telefoni dilte i lirë, zilja binte dhe më pas është fikur numri i tij telefonit. Për ta vërtetuar këtë gjë, i lutem regjist në këto momente të bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë me shpëtimin. E bëjmë gati këtë lidhje me shpëtimin. Presim pak çaste. Ju lutem regjia. Ja u bë gati telefonata. Presim pak, sinjali vënon. Abonenti kërkuar mund të ketë fikur telefoni. Edhe një herë, ky numër telefoni i zotit shpëtim Muharremi, gjatë kohës që gazetari Evis tentonte përgjatë gjithë emisionit, dilte i lirë, nuk është përgjigjur askush, më në fund ky numër telefoni u fik. I bëj thirrje edhe një herë zotit shpëtim, po aludohet shumë me emrin e tij në këtë studio, po përmendet shumë emri i tij në këtë studio. Është një vepër penale tashmë që masa e sigurisë pak ditë më parë nga gjykata e Gjirokastrës është dhënë në favor të tij, prandaj edhe ai përballë këtyre prindërve ka një detyrim, sepse vajza e tyre jeton me djalin e zotit shpëtim, pavarësisht se çfarë ka deklaruar vajza pak kohë më parë në policinë e Gjirokastrës dhe nuk është marrë parasysh jo vetëm nga policia, por dhe policia nuk e ka përcjell as prokurorisë dhe as gjykatës dëshminë e vajzës. Dëshmi që në rrugë konfidenciale mbriti në telefonin celular të një prej të ftuarve të mi dhe nuk dua ta bëj me dije se kujt. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi më njëherë në studio. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë mbas shumë debate shkrijuar në studion e emisionit me Zemer të Hapur, gjendje në cilën ndodhet vajza aktualisht, duke marrë spunto pikërisht nga ajo çfarë pam dhe deklaroi edhe psikologja Aurela Agalleu ditën e sotme në këtë studio. Në sinkron ju pat një vajzë të shqetësuar, megjithatë ka qenë korrespondenti ynë Evis Kuçi, i cili ka shkuar në Levan të Fierit dhe ka marrë dëshminë e vajzës, por ka përcjaruar drejt për së drejti për gjithë ata që na ndjekin, për institucionet që duhet marrin në dorë fatin e kësaj vajze, kur ka thënë të vërtetën vajza në dëshminë e saj të parë në praninë të psikologut. Erdhi dhe nga burimi ynë pikërisht edhe konfirmimi nëse vajza herën e parë denoncimin në polici e ka dhënë në praninë të psikologut apo jo, dhe ka qenë një psikolog, por kjo dëshmi e vajzës nuk është paraqitur përpara disa ditësh në gjykatë dhe i dyshuari pikërisht shpëtim Muharremi është lënë i lirë nga gjykata e Gjirokastrës. Kam në lidhje të drejtë për drejtë Ervisin nga Fieri. Përshëndetje Ervis. Përshëndetje. Do donim të dinim diçka më shumë, sepse pam një sinkron të shkurtër, u komentua nga psikologja e ditës në këtë studio Aurela Agalleu frika e vajzës, ndërkohë i konfirmojnë edhe prindrit që vajza nuk di shqip dhe ajo ishte shumë e friksuar. Kam detaje për të ndarë me teleshikuesin atë çfarë nuk e ka pasqyruar në kronikën tënde, Ervis? Atëherë, realisht, kur kemi shkuar pranë familjes këtu ndodhej vajza në Levan të Fierit, ka qenë paksa e vështirë për ta kontaktuar, sepse sapo vajza ka marrë vesh që disa të huaj kanë shkuar pranë familjes saj pa e ditur që ishin gazetar,
është larguar me vrap dhe kur është rikthyer ka pasur frikën se mos ka qenë dikush që mund ta rikthente atë pranë familjes së saj në Gjirokastër. Pra vajza e ka thënë me ato pak fjalë që dinte që nuk donte të kthehej në Gjirokastër tek prindrit e saj, nuk e di këtë frikë sepse ka ardhur për unë disa herë kam tentuar dhe kam pyetur nëse vajza dëshironte të kthehej pranë prindërve, a kishte pasur tentativë ato më parshme për të folur ndoshta nëna e saj, babai apo dikush tjetër për ta rikthyer, por vajza gjithmonë ka ngulur këmbë që nuk ka dashur të kthehet pranë familjes së saj. Madje edhe për shkak të komunikimit të vështirë e kam pyetur disa herë nëse donte të jetonte me prindrit e saj, por shpesh herë ka provuar që donte të jetonte me Edin, ashtu si kundër quhet edhe bashkëtuesi i saj në levan të Fierit. Situata ka qenë paksa e tensionuar edhe kur unë kam shkuar pranë familjes, sepse edhe presioni se mos ne tentonim të largonim vajzën nga shtëpia për ta rikthyer atë pranë familjes së në Gjirokastra ka qenë i madh dhe kjo është pohuar dhe najsa unë e kam kuptuar edhe nga vetë vajza, pra nuk ka dashur që të rikthehet. Ndërkohë ju patët mundësi që të kishit një komunikim edhe me hallën e vajzës, e cila njëkohësisht është edhe bashkëshortja e Shpëtim Muharremit. Po, kemi folur edhe me bashkëshorten e Shpëtim Muharremit dhe ka deklaruar dhe ajo përkuese të njëjtën gjë që vajza nuk do të kthehet pranë familjes. Madje në atë moment i bëri apel edhe drejtësisë, se ka qenë momenti kur veçtimi ka qenë ndaluar pa u dhënë vendimin i gjykatës Gjirokastrës për ta rikthyer atë në shtëpi sepse babai 10 fëmijëve, pra edhe problemet e tjera që kanë shoqëruar ndalimin e Shpëtim Muharremit nga blut, por edhe njerëz të tjerë të cilët jetonin pikërisht në këtë lagje, pra në zonën ku jetonte vajza, kanë deklaruar të afërm të shpëtimit, domethënë kanë deklaruar që ajo nuk ishte rrëmbyer asnjëherë dhe vajza këtë në një farë mënyre e ka pohuar. Pra në këtë moment doli poshteve atë që deri më parë nga policia e Gjirokastrës ishte deklaruar si rrëmbim i 17 vjeçares nga Shpëtim Muharremi. Pra ajo e mohoi gjatë gjithë kohës që ne qëndruam atje që ka qenë rrëmbyer dhe duke thënë që ka ardhur me dëshirën e saj. Po për sa i përket Evis bashkëtuesit, me emrin Edi që ti përmende pak më përpara, është e konfirmuar që vuan nga shëndeti mendor? Bashkëtuesi në momentin që ne kemi shkuar ka qenë pikërisht pranë vajzës 17 vjeçare, kanë qenë të dy me njëri tjetrin. Në pamje të parë nuk është se duket se vonte nga probleme mendore, por ndoshta kjo kërkon një detajime tjera, nuk e dia ke pasur informacion Evis në lidhje sepse vajza ka shkuar 2 herë dhe 1 herë është larguar për shkak të dhunës, që vetë ajo ka dhënë një deklaratë në polici në praninë të një psikologut. Madje ajo ka shkuar përtej në këtë deklaratë që na vjen nga burime konfidenciale në fakt nga policia e Gjirokastrës, vajza në praninë të psikologut ka thënë që nuk konsumonte bashkëtesën me Edin, ashtu si e përmendët ju, por konsumonte marrëdhënie seksuale me vjerin e saj, me babain e Edit, me Shpëtim Muharremin. Janë thëniet e vajzës dhe vajza madje ka pasur edhe shenja dhune në trupin e saj, ka qenë 2 muajsh e shtatzan, e kanë përmendur prindrit në këtë studio. Nuk e di, në lidhje me këtë dëshmi. Pikërisht në lidhje me këtë dëshmi, vajza vetë nuk ka arritur do të apohoj, por halla e saj, pra, edhe që është edhe bashkëshortja e Shpëtimit, ka deklaruar dhe të tjerë persona që ndodheshin aty motra e Shpëtimit dhe të afërm të tjerë të tjerë kanë deklaruar që vajza ka qenë 4 muajshe kur ka humbur fëmijën e saj dhe ka humbur në qytetin e Sarandës. Dhe madje kanë hedhur edhe akuza mbi familjen e vajzës duke deklaruar që këta të fundit kanë dashur të ta martojnë atë me një person tjetër, pra ta largojnë nga bashkëtuesja aktual dhe ta martojnë me një person tjetër, por vajza nuk ka dashur që... Megjithatë, gjithmonë përforcohen dyshime dhe thënjet e prindërve që vajza është rikthyer një herë në Gjirokastër dhe në Sarand është rimar edhe një herë ka pasur dëshmitar atë ditë në Sarand në vendin ku punonte vajza që është marrë me forcë pikërisht nga Shpëtim Muharremi. Ervis, falenderoj që ishe drejt për së drejti me ne në studio. Besoj se është e qartë situata, Aurel. Po. Faleminderit Ervis. Po. Në bazë edhe të deklaratës që bëri gazetari, do doja që
të shtoja edhe disa gjëra shumë të rëndësishme në raport me ngjarjen. Një të shkurtër për djalin që ishte në krah të vajzës, sepse aty kemi lënë bashkë të menaxhojmë kohën të gjithë, se s'ka folur. Ajo nuk na tregon asgjë, po unë do të them shumë shkurt vetëm diçka Evis, sepse faktikisht prezenca e djalit nuk na bën të kuptojmë ndonjë gjë, thjesht qëndrimi. Nuk arritet të kuptoj asgjë. Patjetër që nuk kuptojmë. Unë nuk jam e sigurt nëse ai individ ka një kartel apo është bërë ndonjë lloj ekzaminimi, nëse realisht është me probleme mendore apo jo. Flitet që merr pension invaliditeti, është flitet. Pikërisht, pra, flitet me është janë dy gjëra që ne nuk i faktojmë dot në këto momente që jemi në studio dhe i takojnë organeve kompetente gjatë kohës që do të bëhet dhe domethënë ndjekja në gjykat gjithmonë nëse do të ketë një vazhdimsi të çështjes. Por do doja të theksoja vetëm 3 faktorë shumë të rëndësishëm që unë i shoh si profesioniste çfarë më bie në sy në këtë ngjarje. Nuk ka ndodhur një ndërmjetësim. Është bërë një denoncim në këtë rast. Familjarët mendojnë se vajza është rrëmbyer. Në strukturat e policisë është dhënë një deklaratë e vajzës. Është mjaftuar me këtë deklaratë dhe çështja ka vazhduar që vajza qëndroi në shtëpinë e Zotit Shpëtim, ndërsa familjarët vazhdojnë dhe ngrejnë sërish akuza që vajza nuk ka ardhur dhe mbahet ende me forcë. Roli i policisë në këtë rast mendoj se do të bënte të mundur edhe ndërmjetësimin e këtyre familjeve dhe qartësimin e situatës. Ndoshta vajza në prezencë të familjarëve mund të ndjente ngrohtësi, mund të ndjente mbrojtje dhe mund të deklaronte të largohej nga shtëpia, sepse duhet ta themi 17 vjeçë në presionin dhe trysninë e kërcënimeve sigurisht që jep një ndikim në qëndrimin që vajza mban. Së dyti do të thoja që lë shumë për dëshiruar kryerja e hetimeve në bazë të denoncimit që është bërë nga vajza dhe së treti duhet të krijohen kushtet e favorshme të marrjes në pyetje nga psikologja për vajzën. Tham pak më parë që vajza nuk di shqip. Çfarë do thotë kjo? Nëse vajza nuk di shqip, sa e ka kuptuar komunikimin me psikologen? Dhe sa psikologja ka bërë një raport objektiv mbi ngjarjen? Dhe kjo për mua ngre shumë pikpyetje. Kështu që nuk di se çfarë ka deklaruar psikologja në pyetjet që mund të ketë marrë dhe në analizën që mund të ketë bërë çështjes, por për aq kohë sa nuk ndërtohen kushtet optimale të marrjes në pyetje, të konfidimit të vajzës me psikologen, sa ajo ka ndërtuar një bazë besimi mbi rrëfimin që vajza do të jepte për të dalë në një vlerësim objektiv. Këto janë 3 gjëra që mua më vjen mirë për pamshmërinë tënde, ashtu si na karakterizon të gjithëve në këtë studio, por duke qenë se situata mbahet e mbyllur, Aurel, a kanë të drejtë këta prindër, të cilët bëjnë denoncime her pas here, sepse më mirë se askush prindrit e dinë se çfarë ka ndodhur me vajzën e tyre. Një herë është marrë me forcë nga shtëpia dhe madje ka dalë nga dritaret e banesës dhe jo nga dera e banesës. Një herë është marrë me forcë dhe dëshmon një fëmijë që ka qenë vllai i vogël i personazhes 17 vjeçare së bashku me të dhe deklarojnë që ka qenë pikërisht shpëtim Muharremi, ai që ka marrë me forcë në mes të qytetit të Sarandës. Kjo ngjarje që mbahet kaq shumë ngushtë, pa i sqaruar këta prindër, pa i bindur ata që vajza me të vërtetë me dëshirën e tyre ka shkuar në shtëpinë e Zotit Shpëtim, atëherë dyshimet do lindin her pas here jo vetëm tek ata, por edhe tek ne që bëjmë këtë emision. Kjo është faktori i parë që unë theksova që nuk është bërë një ndërmjetësim që të qartësojnë dy familjet. Dhe vajza le të vazhdojë të rinë nëse e ka me dëshirën e saj. Por shifi kur është absurdi më i madh i shtetit shqiptar dhe ligjeve në Shqipëri. Kemi një individ i quajtur Shpëtim, Zoti Shpëtim, dhe krijon një kaos kaq madhor sa nuk e zgjidh dot problematikën as drejtësia, as familja nuk di se ku është vajza dhe as se si vlerësohet konflikti. Jo, policia nuk e di. Policia shpreh që ne nuk e dim se ku është vajza tek familjarët. Po ta kërkosh vajzën shumë thjesht e gjen se ku është. Ky është absurdi. E din gazetarët, e din gjithë ku ndodhet vajza, nuk e di policia. Policia e di. Atëherë, faleminderit Aurel. Zonja Nexhi. Po se morë shpëtimin duhet të çupa pas shpëtimit. Zonja Nexhi, të lutem sepse nuk kam më kohë në dispozicion. Të lutem Skënder të dëgjojmë zonjën. Atëherë në këtë studie shpesh herë edhe i bëjmë faj ata që vinë në studio por të thonë që ju duhet gjeni mënyrën ta kërkonit problemin. Ndërkohë marrim dhe anën tjetër të institucionit për gjithësinë që kanë. Por është më së qartë që nëse ka ligje e para njerë që ato institucione që merren me zbatimin e ligjeve duhet të jenë në krye detyrës, por njëkohësisht duhet të kenë dhe mbështetjen e qytetarëve, por në ç'më mënyrë. Unë këtu jam, si thua, e vlerësoj që familja ka insistuar. Edhe policisë do t'i mjaftonte vetëm fakti që nuk kemi të bëjmë i familje që ka thënë që e po mire, pëlqen vajza dhe le t'ikin punë e vetë. Sepse kam patur dyshimet e tyre familjarët, qoftë për marrëdhënie me vjerin që pretendohet se është tani,
Qoftë marrëdhëniet nëse ekzistojnë normalisht si një marrëdhënie dashurie, marrëdhënie familjare, me edin, do më thënë atë që pretendohet se është i dashur i vajzës tuaj, po burri i vajzës tuaj, njëkohësisht ka të bëjë dhe me disa veprime që kanë sjell dhunën, njëkohësisht kanë sjell dhe ndoshta dhe një fëmijë që të padëshiruar nga vajza juaj. Kështu që ju keni shumë të drejtë të shqetësoheni dhe ju hapin tuaj keni derisa e keni denoncuar në polici. Tani unë e shoh këtu përgjegjësinë kryesisht tek policia e cila duhet ta hetojë deri në fund këtë çështje. Në ç'kuptim, nëse ju denoncuat herën e parë që është rrëmbyer vajza dhe nuk e dini se ku ishte vajza, është detyrja e këtij organi policie që të thras juve dhe t'ju njoftoj se ku ndodhet vajza, mbasi ta ketë hetuar nëse është një rrëmbim apo është një dëshirë e vajzës për të qëndruar me atë njeri. Dhe nëse ju kishi pretendime si që pretendoni akoma që nuk konsumon marrëdhënien me burrin e vet, por me vjerin, atëherë kjo e rëndon dhe më shumë, sepse vajza juaj është 17 vjeçe dhe është e dënueshme me ligj marrëdhënia e një babai sa është ai 40 apo 50 vjeç me një minorene. Në kushtet e sotme si është situata? Përpara se të vemi ke rrëmbimi i dytë, ju do të kishit bërë atë që është zgjidhja më e mirë që ka dhënë shteti shqiptar qytetarëve të vet, sidomos femrave, që të kërkonte urdhër mbrojtje ndaj një njeriu, qoftë vjerrit apo edhe djalit të vet. Nëse vajza juaj ju ka treguar që është dhunuar, aq më tepër që nuk kryen marrëdhënie me burrin e vet, por është vjerri që e ka vënë në presion, njëkohësisht mund të vërtetoj faktikisht edhe atë fëmijë që e abortoi se me kë e kishte, që t'ishte një provë e rëndësishme për të vërtetuar përpara policisë që fëmia nuk ka qenë i atij që pretendohet se është burri i vajzës, po është pikërisht i vjerrit. Më thënë, po i them këto që do t'ishte mirë t'ishte tuar. Kështu që dhe policia, po ju nuk i dini këto gjë, kështu që mirë është që të kishit marrë një avokat dhe t'ja shpjegonte se si ndihmohet dhe policia në këtë rast për ta hetuar deri në fund vajzën. Jemi në kushtet konkrete tani dhe çfarë ndodh? Ligji parashikon që deri në 18 vjeç natyrisht që vajza ka kujdestarinë e prindërve dhe ju merrni vendime të rëndësishme. Por nëse arrin që ajo të krijojë një marrëdhënie me një njeri dhe të thotë vetë që unë e dua këtë njeri dhe do jetoj me këtë njeri, policia e pyet, është vullnet i saj dhe nuk mund ta marrë me forcë ta sjellë ke ju se nuk do ajo. Dhe biles nëse dëshiron që të bëjë dhe martesë ligjore me të, me një vendim gjykate bën dhe martesën ligjore. Po, falenderit zonja Niçi, ky është komenti juaj në lidhje me këtë histori që kemi trajtuar ditën e sotme. Shpresoj të merret seriozisht nga ana e institucioneve përkatëse se jeta e kësaj vajze 17 vjeçare është në rrezik ashtu si pretendojnë prindrit, apo duhet të respektuar zgjedhja e saj. Bojan, jemi në fund. Po, megjithatë ka edhe një problem tjetër që u has gjatë gjithë emisionit, që ne prap jemi disi të vakët dhe të varfër në informacionin që kishim. Ne nuk e dinim se çfarë akuzë ka ngritur prokurori, nëse prokurori ka kërkuar dënimin e subjektit i cili ka kryer rrëmbimin, pra ne nuk dim asgjë nga këto. Ne dim vetëm që subjekti i akuzuar është lëshuar me një vendim gjykate. Nuk dim as arsyetimin e gjyqtarit, pra ka shumë mangësira që ne nuk i dim. Këto mangësira serviren nga familjarët dhe këto familjarë kanë të drejtën e informimit. Kjo na intereson ne për qetësuar këta prindër, por edhe për të mos ndërhyrë në jetën e vajzës nëse është e vërtetë. Te familjarët pastaj është problemi e mungesës së një mbrojtësi ligjor, i cili jo vetëm që mund t'i ndihmojë, por mund ta marrë dhe ta trajtoj në mënyrë më serioze çështjen. Dhe unë shpresoj që mbas këtij emisioni të vinë të gjitha përgjigjet për familjarët, ë? Po, duke parë një minutë, ta përfundoj Bojana, do ta jap fjalën. Po Bojana, se jam në fund. Po? Unë desha t'i bëj edhe një ftesë publike, duke qenë që mbase janë kushtet apo mundësitë që mungojnë nga ana e familjarëve për të pasur një mbrojtës ligjor. Universiteti Luarasi ka klinikën e tij ligjore që jep mbrojtje falas. Dhe fare mirë mund të drejtohen aty dhe në ta ndjekim si rast. Atëherë, Universiteti Luarasi ka një klinikë ligjore falas për ju pikërisht të keni në dispozicion një avokat për ta ndjekur këtë çështjen hap pas hapi. Faleminderit Bojan, të bëj një mbyllje, të kaloj pak përtej gjithë kësaj klime që u krijua, pra përtej çështjes, për ta mbyllur. Pam nga gjithë kjo çështje që mua vinin vazhdimisht mesazhe edhe për sa i përket
informacioneve të tjera, qoftë rreth çështje, qoftë rreth komunitetit. Edhe është një komunitet që është shumë latent, që është shumë... Unë mendoj që kërkon pak më vëmendje nga strukturat. Më vëmendje që ti ke përmendur vazhdimisht sot. Faleminderit edhe një herë që ishe me mua në këtë studio. Faleminderit për këshillimin e drejt për drejt ndaj të ftuarve të mi. Atëherë, mbas mbarimit të emisionit do marrim një kontakt me Bojanën për t'ju orientuar ajo te klinika ligjore Falas në Universitetin Luarasi, të keni në dispozicion një avokat dhe të merrni të gjitha përgjigjet në polici, në prokurori, por edhe në gjykatën e Gjirokastrës. Të lutem, nuk kërkon para sepse i keni Falas thash edhe një herë zoti Skënder nga kjo klinikë ligjore, ju lutem më dëgjoni me vëmendje deri në fund. Unë ju falenderoj që ishit me mua në këtë studio, në qoftë se vajza ju ndiqte, çfarë do t'i thonit? Vajzës. Duhet të vinë në shtëpi, më çfarë bën, nuk bën edhe vitë në shtëpi, mos bremi vrasit të në lemë të marrim atë kalash të në kush do të kush do. Nuk e lëshoj të më met si një. Po do i vdekur në shtëpi, nuk e çoj. Of te koljeri. Unë di që njëri janë ata. Një shtëpi rrugës janë. Ju e dëgjuat apelin e drejt për drejt të babait të 17 vjeçares dhe gjithë familjes së saj, të mos kemi agravim të situatës. Të gjitha institucionet shtetërore duhet marrin në dorë fatin e një vajze 17 vjeçare dhe ndërmjetësimin që përmendën të ftuarit e mi, pa ndërhyrë në jetën e një vajze 17 vjeçare, e cila në qoftë se me të vërtet jeton e lumtur me personin të cilin e ka në krah, në të kundër duhet një investigim i thellë se çfarë po ndodh me jetën e kësaj 17 vjeçare. Faleminderit miq që na keni ndjekur. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, prej disa kohësh na gjeni edhe në Instagram, po me këtë emër, jepni mendimet dhe opinionet tuaja, na gjeni edhe në kanalin tonë në YouTube, News 24 Albania, aty klikoni tek emisioni me zemër të hapur, ndërkohë na gjeni edhe në agjencinë e lajmeve Balkan Web. Bashkë ndahemi këtu për të ritakuar nesër në mesditë. A ka rrëmbyer? Jo. Ke ardhur?